Terror, Laser and Motra, Activist, Bashkimi Democratic për Integrim, që nga Qilak Vendor, Dega e Bashkimit Demokratik për Integrim, Shtabi, Zedor, Komunal, Dashur, Bashkëvendimtar e Bashkëluftar, Funksionar Bashkimit Demokratik për Integrim, Funksionar Klar, Deputet, Ministra. Kaluam një vit me shumë përballje, pse mos them edhe me shumë rreziqe, jo vetëm për vendin ton, po edhe për rajonin. E mbatur një vit, pse mos them edhe i trisht, i frikshëm, me shumë zhvillime, me pasojë. Radhë parë, pas përfundimit zgjedhjeve, opozita braktisi parlament. Me që rast, filloi instalimi i një krize dhe paralajmërime për krizat të reja. Pasuan bomba, molotove, sulme, të përgjuara legalisht apo institucionalisht, koha do të dëshmoj. Lam pas një vit me konflikte të përmasave planetare, lufta Ukrainë, Rusi, Irak, Siri, filluan negociatat 6 mujore për zgjidhjen e krizës serioze në vend, duke arrit që të angazhohen institucionet më të larta edhe të Europës, duke parë rrezikun që mund të pasoj në këto hapësira tu në Maqedoni, po edhe më gjërë. Në që rast, zoti Han Komesar për zgjerim i Bashkimit Europian ndihmoi, lehtësoj këto negociata që me dy qershorë. Këto negociata marrin epilog pozitiv. Sigurisht që kishte paralajmërime të korbave të zi, dhelprat lëviznin dridhëshën e për dridhëshën, si në Novi Sad dhe Beograd, dhe gjithë për të shpalos shpifjet e montuara, gjoja biseda të përquara, e konto numra të imaginuar për milioner e miliarder në Bashkimin Demokratik për Integrim, për gjoja sjellje kriminale e korrupsion masovik, pa përgjeshmëri e pandërgjeshmëri të funksionarëve lartë e komunal, dhe gjitha këta bëheshën dhe bëhen me një qëllim të vetëm të përçajnë
shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Mbas edhe një pjesë e analistëve e publicistëve u kanë mbetë hatri, sepse më kanë keqkuptuar kur unë kam apeluar për këto hijena që shkruan në Beograd, po në Shkup, gjithashtu e në rajon, për të devalvu vlerat shqiptare. Nuk dua që në këtë Gracë, as atëherë kur e kam thonë në Struk, as sot, të bija asnjë publicist e gazetar, shqiptar dhe të bëhet shërbëtor i falsifikimeve, përgojimeve, sepse të gjitha ata shërbime kanë vetëm qëllim të dëmtojnë, të denigrojnë, të devalvojnë vlerat e shqiptarëve. Ska me t'i gëtuar asnjë, por dëshiroj që të mos bien pre e askujt nga këto shpifës, keqdashës, pse të mos kualifikohen edhe armiqësor ndaj shqiptarëve. Unë e di dhe nuk jam naiv. Çdo burim i ujit të pastër ka edhe bakterje. Çdo fushë e tjellshme ka edhe fosilje. Bashkimi Demokratik për Integrim është një front i gjerë. Dhe unë nuk pretendoj që të gjithë janë të kulluar, por përse ne kemi organizata, përse ne kemi institucione, përse ne kemi dek, përse ne i bëjmë rritë zxedhjet, përse bëhen kuvende, sigurisht për të parë kush kemi qenë dhe kush duhet të jetë, dhe të këqijat duhet t'i luftojmë të gjithë bashkë. Të mira, t'i prodhojmë të gjithë bashkë, vetë dhe i vetëm asë një punë nuk bëhen. Punë të mëdha bëhen me organizime, punë të mëdha bëhen me shokë dhe miqë. Ne sot kemi nevojë, kemi në kërkim cilësisë. Ne sot kemi nevojë të jemi në kërkim të vlera. Me këtë rast, unë dua që të ndaj gëzimin me ju dhe përmes jush me çdo shqiptar për hapjen e universitetit të dytë në gjuhën shqipe në Shkup, ëndër e kahmoçme e rilindjes sonë kombëtare. Por ama dua të ndaj me ju edhe një të arritur në këtë vënd. Ne për herë jemi mësuar që të avancojmë të drejtat tonë me demonstrata, me gjakderdje, me vrasje, me plagosje. Është e arritur e madhe për këtë vënd që klasa politike vendisohet e ndërgjësohet. Për 20 minuta parlamenti i Republikës Maqedonisë miraton ligjin për universitetin e dy në gjuhën shqipe në Shkup. Por hiç më shumë se 10 vite ju e dini kur është legalizuar universiteti i Tetovës, më shumë se një javë ditë. Janë ropa, janë thyrë,
kusia e kepsia në atë parlament, që të mos legalizohet, të mos institucionalizohet Universiteti i Detovës. Unë jam i vetëdijshëm që kemi vështërsi, sepse unë vetë përballem për çdo ditë me ato probleme e hallë. Por ama, për të bërë krahasim, për të sotshmen, duhet të shohim se si kemi qenë dje. Ndryshime të dukshme, por ama tash, shtrohen para nesh përballje të reja. Se si gjithë atë kontingent njerëzish të papun të punësohet, të sigurohen dy vakte të bukë për njerëz, dëruar vëllezër e motra. Ne nuk ndërtojmë, asë nuk planifikojmë fabrikat. Fabrikat i bëjnë fabrikantët, investimet i bëjnë investitorët. Ne prodhojmë ligje ku garantohen ato investime, sepse çdo kush do të di se a ka sigurt kapitalin e vet. Dhe këto ligje, këto rregulla, mund të krenohemi që jenë nga më të mirat mbrenda rajonit. Nuk është punë e vogël, kanë filluar nga prodhimi, fabrika nga struga deri në shku. Aktualisht në strug punimet kanë filluar në Ohër, sepse në përpunim e sipër është objekti ku duhet të instalohet punëtorë. Mbi 150 punëtorë kanë filluar prodhimin, që duhet të finalizohet me 1000 punësime. Në Kërçovë gjithashtu kanë filluar trajnimet, janë mbi 120 punëtorë që janë pranuar dhe që duhet në pranverë të ketë rreth 1000 punësime. Në zonën e Detovës kanë filluar punimet një nga kompanitë më të mëdha në kontinent larg, që ka filluar trajnimin dhe punën në Kosovë, pranë magistrales, për të startuar me 1500 punësime në 15 maj të vitit që vjen. Gjithashtu, janë në proces në nënshkrimit kontratave edhe 4 kompani të mëdha nga Europa dhe Amerika. Kështu mund të zbutet papunësia, po edhe njëherë të rritet përgjësia tek ne, sepse këto fabrika duhet të kenë punëtor të kualifikuar, punëtor që e njohin punën, dhe nuk është numër aq i vogël, por të gjithë të angazhohen institucionet që të krijojnë hapësirë, të krijojnë mundësi që njerëzit sa më shpejt të trajnohen e të mësohen, sepse pronarëve u intereson prodhimi, u intereson kualifikimi, po jo vetëm në letër, po edhe në vepër.
Kështu që viti që vjen sigurisht që është një vit që të jetë me shumë sfida, me shumë përballje. Sigurisht që ka zgjedhje të jashtëzakonshme, ka një tendencë që këto zgjedhje edhe të shtyhen. Ne vlerësojmë që çdo tendencë për të lënduar marrëveshjen e dyqershore të arritur mes katër forcave politike, Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është shkatërrim, minim i marrëveshjes dyqershore. Andaj zgjedhjet e 24 prillit asesi jo vetëm të shtyhen, por nuk duhet menduar që ato të shtyhen, se shtyrja e zgjedhjeve të 24 prillit do të thotë të vazhdosh ti hedhësh zjarrit benzin. Shtyrja e 24 prillit e zgjedhjeve do të thotë të destabilizosh vendin. Shtyrja e zgjedhjeve do të thotë kriz e thellë politike, kriz e thellë institucionale. Prandaj as që duhet menduar apo adashur ta mendojnë forcat politike, kur ne arritëm konsenzus për mbajtjen e zgjedhjeve pikërisht në këtë datë. Marrëveshja e shkupit e dyqershorit, thua që në tërsi është zbatuar, është realizuar, ka mbetur si përfaqësisht edhe disa gjëra që kanë të bëjnë me mediumet dhe asgjë më tepër. Gjithashtu kam një detyrim ndaj shqiptarëve. Një nga pikat shtyllat e zgjedhjeve që i lëm pas ishte premtimi se vendi do anëtarësohet në NATO dhe se do bëjmë haprim drejt afrimit në BE-n për hapjen e negociatave për anëtarësi. Nderuar vlezër, motra, unë e thashe dhe në fillim, ishte viti trisht, ishte viti mrapsht. Duke filluar që me bojkotin në parlament të opozitës, hapja e konflikteve me përmasa planetare, lufta Rusi-Ukrainë, lufta Siri e Irak, e spostoj të gjithë vëmendjen e qendrave ndërkombëtare të vendosjes në shuarjen e këtyre rreziqeve të përmasave katastrofale dhe ne si vend ram nga agjenda e interesimit keq për ne, pa edhe nga keq do bëheshte për tërë botën, sepse akoma ka kokrisur e kokqar, akoma ka butona të armëve përthamore dhe krahasuar me këto rreziqe, problemi ynë sigurisht që ra nga agjenda, por jo për të mos u rikthyer në agjendë. Sigurisht që ky vit që vjen do të jetë një vit edhe një herë
i përballjes për zgjidhjen e çështjes së emrit të shtetit si një problem kyç për antarësimin e vendit tonë në NATO, sepse për ne nuk ka nevojë sa mirë të organizohet, mjafton zgjidhja e problemit të emrit dhe marrja e ftesës për antarësim që tani hap rrugë për fillim negociatash edhe për antarësim në bashkimin europian. Ka detyrim, e kam patur t'ua them gjithë shqiptarëve, të gjithë aktivistëve bashkimit demokratik për integrim, sepse vërtet e kemi patur një nga premtimet më të forta në mandatin që e fituam në zgjedhjet e kaluara. Por gjërat shkuan për kundër vullnetit dhe pritjeve tona. Por ne asesi nuk tërhiqemi nga orientimet dhe synimet që i kemi. Për në fund, dua t'ju uroj një vit të marë ju e gjithë familjeve t'juaja, suksese në gjitha fushat dhe ne mund t'jush kryetarit komunës, t'ju uroj punë të marë, suksese dhe realizim programesh, sepse çdo hap që bëhet në dobi tonën, çdo realizim që bëhet në dobi tonën, shnet suksese të gjithë ju.